A Sara? Po Sara. Babi të vllajt në shtëpi. Sara. Në shtëpi. Edhe unë do kisha bërë vllajt në shtëpi. Una çka çel në restoran, tash nuk ke të vogël çshto si. Qise. Po merr. Por zotën e madh, e kam ide. E kam kështu tavolina do jet. Kështu do jet tavolina, pak më vogël. Karrika do jet kështu, edhe pjata do jet shumë vogël. Fal, do jeta ata që punojnë. Do punojnë kamarierat e vogël. Ata që punojnë apo klientësh. Ha, jo, do punojnë kamarierat. Se ka shumë kosofsi. Si unë, po s'do kënë. Ni ma, ako shumë bërën? Po një 15-20.000 vetë, po? Qa kemë? Në ke shumë? E, a i te për kukën? Po, i tash. A more veç a kamë bërën? Garën të thire. Hej, ako shumë, po ne vetë një kote 5-10.000. Po, ko, po shumë, shumë të unë jenë kom veç 40. Asë logarete. Qysh? 40 vëgën që të si unë. Kush? Lejla. A, Drejan, erdhën vot, vazhdoj, e erdhën. Shumë apa... E, Kevin, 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 Kevin. A, Drenush, nëse i kështë fitu, pare që kështë bu me le... Më mjëmë të mua me blanë. Dhe amë Drenush. Ona? Ona kom shumë sani, kom 2 fëmijë që s'kan ku gjë dhe qaqë. Okej, për fëmijën e tu. Po normal. Po kish zgjidhje jo, kësaj. Ja, ja, vetë. Po dhe nuk gale më. Qinë një onë, qinë tjetër. Po dhe qinë nuk me, po. Do ishte. Në minim të resa. A do së. A do së. E ke ki që të ndi. Qëta shpe e lëjtë para se më rohë? Amo, asë e ke thamë shqyë e bëndëm. Aaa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 a
sat. Miku zoni, e mirë. Hajde, edhe në gojfë. Edhe në gojfë.